Jemi rikthyer sërish në studio të dashur miq dhe ashtu sikur se ne bëjmë herë pas here, qoftë kjo edhe për nevojën e informacionit që ne kemi për të ditur për sëmundje të ndryshme në shëndetin ton, është le të themi e mërkurë ajo që ne kemi simbolizuar si takimin ton me mjekun. Edhe në qoftë se jemi paksa indiferent që ti drejtohemi atij shpesh, një herë 6 muaj ashtu sikur se duhet, ne në një farë mënyrë vinë në ndihmë, por sigurisht takimi drejt për drejt me të do të jetë më i duri. Kështu që sot do të jemi me një mikesh të radhës e cila do të na flasë si për nga problematike që ne hasim shpesh. Sigurisht do të flasim për një problematike cila nuk është diskutuar në këtë studio, do t'i dedikohemi urthit, kështu e quajmë ne masivisht një ndjeshmëri, të paktën doktore që do t'na shpjegoj me detaj, një ndjeshmëri që shpeshherë na vjen fizikun tonë në formën e një djegje në stomak, por çfarë është urthi realisht dhe të gjitha etapat cilat është e nevojshme t'i dim, do t'na i thotë mjekja gastrohepatologe Vigjilenca Demiraj që është me ne në studio. Të falenderoj shumë doktoreshe je sot, ke gjithë rukon dhe të shpërndash të informacion të rëndësishëm, apo jo? Në fakt, pyetja e parë që ne na vjen është sa të etur jemi ne, ose le të themi publiku, popullata, për të patur një informacion. Qoftë edhe për të bërë takimin me mjekun, jo atëherë kur gjendja është kritike, që shpesh ne fatkesisht duhet ta pranojmë, kështu ndodh me ne shqiptarët, kur kemi deri në gradën e fundit që dhimbja shkon aty ku ne nuk durojmë dot më shkojmë tek mjeku. Juve në punën tuaj të përditshme, qoftë edhe jashtë zyrës tuaj apo jashtë spitalit, sa e shihni këtë tendencën që publiku të ketë informacion? Shika, publiku ka një interes të jashtëzakonshëm për informacion në fushën e shëndetit. Por në qovë se ka një boshllok kaq të madh të këti informacioni, nuk është defekti i njerëzve, i popullit, është defekti jonë. Sepse ne nuk gjejmë kohë të flasim, nuk gjejmë kohë të shkruajmë. Njerëzit janë shumë të interesuar që të marrin masa, të parandalojnë, të shkojnë tek mjeku, atëherë kur gjërat janë fillestare, janë shumë të vogla, pra janë shumë të mundshme për të parandaluar. Por, defekti është kene, thash, do me thënë, ne duhet të pa tjetër të shkruajmë, të flasim, të bëjmë. Me gjithatë, ka edhe një mangësi tjetër, do me thënë, unë e shikoj, mbaj mënd, para një 3 vjetës doja të bëja një liflet, një flet palosje, se si të parandalohet infekcioni ose infektimi me hepatitin B dhe C për mëlçin. Pra, janë viruset të cilët bëjnë kërdinë në njerëz, me smundjet e rënda që ato shkaktojnë. Edhe kostoj saj doli rreth $1,000-$1,200. E pa mundur që të gjenim një sponsor. Që ti shtypnim... Nuk ka dhe donator, pra të cilët e favorizojnë. Donator. Më parë sponsorizojnë sfilata, koncerte, se sa materiale për shëndetin. Për shumë, ato liflete do shpëndashin në kafe internet, në supermarkete, kudo ku ka njerëz, kudo ku ka popull, do ishin falas dhe njerëzit do merrnin informacion se si të parandalonin këto infeksione. Pra ndosh në këtë realitetin tonë, vërtet, le të dedikohemi në temën që kemi zgjedhur sot, të marrim një informacion, le të vlejmë ne në përmjet transmitimit për të informuar publikun dhe natyrshëm unë e cilësova si një djegje në stomak, shtu e ndjejmë ne njërzit masivisht, por çfarë është urthi, doktoresh, realisht? E, urthi në të vërtet është një ndjenjë shumë shqetësuese, djegëse, që fillon nga gjoksi dhe përqëndrohet në fytë. Dhe i smurin djetë shumë keq në këto momente, mirë po ka momente që kjo dhimbje djekse për hapet i radohet në anën e zëmrës. Dhe shumë njerëz drejtojnë ke kardiologu, por nga që kanë ata ankthin se ky problem është kardiak, edhe të mund t'i ekzaminosh edhe të mund t'ja thuash që ky problem është jashtë zëmrës, është e vështirë që t'ju mbushësh mendjen dhe t'i thuash që ky problem nuk ka të bëjë me zëmrën. Megjithatë, kjo është e vështirë edhe për mjekët, që të ndash një angina pectoris e paqëndrueshme nga një refluks gastroezofagal që manifestohet me urt, është shumë e vështirë. Edhe jashtëtetit bëhet kjo pyetje, bëjnë shumë studime, por duke e trajtuar të smurin për problemet e dhimbjes së djegëse dhe i smuri ndjehet mirë, kuptohet që ai ja ka vënë diagnozën vetvete. Natyrisht, edhe ka kuptuar se si ndodh. Në fakt, duke u ndalur tek ndjeshmëria që ne kemi pa diskutim, vlen të theksohet se si mund ta parandalojmë? Ka disa teknika, ka disa ushqime të caktuara, sepse shpeshherë ja vën fajin ushqimeve.
Atere, së pari ne duhet të, do më thënë, njerëzi duhet të din se kush janë ato që e shkaktojnë më parë, kush e nxisin. Në mënyrë që ato të marrin masat vetë për të parandaluar. Dhe ushqimet të cilat frenojnë ose parandalojnë këtë, këtë simptom. Ani, vetë urthi shkaktojnë si pasojnë e kalimit, aciditetit të stomakut në ezofag. Por ky kalim bëhet nëpërmjet një valvule që quhet sfinkteri i poshtëm ezofagal, i cili ka shumë shumë rëndësi. Ky aciditet pasi kalon këtë valvul kalonës në ezofag, jep djegje, gjoksi, dhimbje që mund të shkojnë majtas ose djathtas përqendrohen në fyt dhe shpesh herë këto persona shkojnë edhe mjekojnë për angina kateralis, për bajame. Pra persona të cilat duajnë shpesh me bajame, duhet, në qovë se nuk i shkon mëndja mjekut, duhet vet këta t'ja qënë në mëndje mjekut, që shiko, mos kam një problem më poshtë, se bajamet, po, në qovë se vazhdojnë të jenë të skuqëra vazhdimisht, dije që kam një ngacmim tjetër, që është aciditeti i stomakut i cili ka arritur deri në gojë. Pra ngatrohet ndonjëherë. Ngatrohet kjo, ose dhëmbët e parë kur prishen, prishen nga aciditeti, por mëndja nuk i shkon. Nese, atere, përsa i takon se kush janë faktorët të cilët e predisporzojnë këtë refluks gastroezofagal i cili sjell urthin. Ka shumë, po e para njërë është shumë e rëndësishme ushqimi. Nuk ka rëndësi të jetë një ushqimi mirë, i letë, ose jo i pranushëm. Rëndësi ka shumë sasia ushqimit dhe shumë lojshmëria e ushqimit që konsumohet në një vakt. Pra, mos jeni të maqarë, të hani sasi të gjitha në një vakt, sepse ato prishen. Izraelitët, për shembull, kanë ca zakone fikse. Nuk i lejojnë të përzijen, për shembull, mishin me qumshin, nuk e lejojnë fëmijët. A bashkimet e ushqimeve ose qofte me mishin të bashkojnë. Megjithatë, kjo është temë vete, unë do i përqendrojmë kësaj që mundohuni të hani më pak asortimente dhe si sasi. Është shumë e rëndësishme. Ta një lloj ushqimi le të themi. Të krijoni zakonin jo e pjatave të mëdha, të ushqimit të bollshme, po mundohuni të hiqni dorë nga pjatat e mëdha, se po qenë të mëdha e do mbushen plot, përdorni pjata të vogla. Pra për të konsumuar sasi të vogla, se sasia e bollshme e bën që ushqimi të bllokohet në stomak dhe të ketë tendencë më shumë të dalë nga goja se të shkojë poshtë. E para, e dyta, është shumë njerëz e kanë zakonin që hanë shpejt. Nuk duhet të ngrënë shpejt, sepse duke ngrënë shpejt, ti e dëmton këtë valvul dhe krijon problemet e refluksit, ose ngrënja duke folur. Duke folur, po, nuk është e rekomandueshme, sepse futet ajër. Dhe ajëri qëndron në pjesën e ushqimit që është në stomak, qëndron lartë. Dhe ai ka tendencë më shumë të dalë nga goja në formë të gromësirave ose gonksimave, që thonë, thot populli, dhe bashkë me të del edhe një gojë lëngë, e tërheqë ajo. Dhe ka më lehtësi dalë nga goja se të shkojë poshtë. Po kuptojmë dhe faktin që na thuaj gjithmonë që të vegjë, që nuk duhet ngrënë me gojë hapur. Nuk duhet piru në ujë në mes të bukës, rekomandohet ujë në fillim të bukës. Megjithatë, këto ndoshta do i themi më poshtë, të tjerat që nxisin gerdin ose refluksin gastroesofagal janë ushqimet e skuqura, të skuqura. Për shembull, shiko të konsumosh patate të skuqura, ndjesh e fryrë, ndjesh e shqetësuar, ndjesh me urtë, me atë ndjenjë ndjekësirës, haj patate të zjera ose të pjekura nuk ta japin. As po kështu të hash peshk të skuqur ose karkaleca të skuqura ose speca të skuqura në asnjë mënyrë, sepse këto dobësojnë, relaksojnë këtë sfinkter, këtë valvul, kur ushqimi vjen nga ezofagu, futet në stomak, kjo relaksojt, lëshohet edhe ka më lehtësi të dalin lëngjet, si për në ezofag dhe në gojë, pra janë ato lëngjet e idhura ose të djekse. Tjetër janë ushqimet e ndyrshme, ushqimet me ndyrë stomaku i toleron shumë pak në kuptimin e kësaj që e lodhin shumë ndyra stomaku. Ndyra e tepruar, pra që e shojmë po, ose mishrat me ndyrë me djam. Edhe këto krijojnë probleme urti, të tjera pas të janë pikante, piper, spec, djeks. Të vërtet shpesher thuhet për pikante që na ngacmojnë stomakun. Pikante, sepse e relaksojnë, e lëshojnë të sfinkterin. Dhe kështu që favorizojnë kthimin e lëngjeve
ngritjen lartë të tyre. Tani, zakonisht refluksi ka disa patologji të tjera. Të janë të përgjithshme, apo jo? Jo, hernia jatale, jo insuficiencë e sfinkterit poshtë mezofagal, kur kjo valvula klapa nuk mbyllet plotësisht. Ushqimet vijnë nga ezofagu, futen në stomak, por kam tendencë të kthehen prapë lart. Edhe mund të dalin. Që ndodhin. Të tjera ushqime janë pjetë me gaz. Pjetë me gaz të gjitha, vera, mbira, ujë i gazuar, Fanta, Coca-Cola të gjitha, këto sepse e dopsojnë shumë këtë sfinkter dhe favorizojnë daljen e lëngjeve sipër, kalimin sipër të lëngjeve. Biles ato bende një që tjetër, që shkaktojnë dhe një patologi më të rëndë, do me thëna, sepse duke nxirë atë gazin, ai gazi të ndosë paretet e stomakut, dhe, ato muret dhe çfarë bën i shqyen ato. Pra i shqyen duke krijuar ca erozione, ca puçrëzime deri në ulçra. Pra jo vetëm për stomakun, por për çfarë lloj pjese tjetër nuk janë me gaz. Nuk është e rekomanduar. Plus që shtojnë majmërinë, shëndetin. Pra bie poshtë ai miti ose legjenda, le të quajmë kështu, që të pish shumë gaz të ndihmon për të tretur. Shpesh e prandaj konsumohet. Absolutisht. Ose nxjerrja e këtyre grëmësimave në gjunë e popullit, siç e quajmë, shpesh thuhet nga njerëz të thjeshtë cilët na ndihmojnë për të shliruar. Do t'ju a them se kush ndihmon për tretje. Për shembull, uthulla e rrushit nuk rekomandohet. Shton aciditetin e stomakut, shton djegjen, urtin dhe thartirat. Është shumë e mirë. Amerikanët sot po e përdorin goxha. Përdorimin e një lug gjelle, uthull molle, në një gjys gotë ujë. Në qoftë se doni të bëni gjumë të rehatshëm, pa fryrë, pa gjë, në gertë, në këtë refluksin gastroesofagal, në aktivitetet andej, ato profesorët rekomandonin përdorimin e uthullës mollës, edhe për reflukset dhe për tretjen dhe për çdo gjë, do me thëmë për mirë digestionin, mirë nga tretjen. Nga çdo person? Për, nga çdo person dhe personat që e kanë këtë problem. Shumë interesant, në fakt, po flasim për urthin, po zbulojmë edhe një stil të duhur, apo jo të mirëmbajtjes, në fund të fundit të stomakut, sepse një pjesë të madhe të këtyre ushqimeve ne i konsumojmë për hir të së vërtetës dhe ndonjëherë edhe me masa më shumë se ç'duhet. Kjo do thotë që ne duhet t'i eliminojmë plotësisht, duhet të eliminuar dhe një gjë. Çaj mentes, që është çaj në energjikut. Që ne na duket sikur na freskon, na bën mirë. Shton shumë urthin. Nuk duhet të rekomanduar, sidomos para gjumit, jo. Çaj në energjikut, shumë njerëz, për shembull, thotë për stomakun, absolutisht. Është shumë e mirë për të qetësuar stomakun, gjethe dafina. Çaj me gjethe dafine dhe të merret një portokall, të grihet ajo sipërfaqja. Jo në thellësi të lëkurës, po sipërfaqja të grihet në rende dhe të hidhet një sasi sa një lukë kafeje brenda çajit që po zjen. Janë shumë qetësues të dhe është e thjeshtë, doktoreshë, është një gjë që dhe është një gjë që i ndodhet çdo njeri. Dhe pa kosto, me një kosto të për minimale, sepse besoj një portokall dhe dy gjethe dafine. Ke vetëm gjethen, do vetëm me gjethe dafine. Lera prap është e madhe sa. Doktoreshë, dhe juve po na këshilloni pak më parë në bisedën para prake, që edhe disa pozicione të caktuara mund të shkaktojnë urthin, apo jo? Po, sigurisht. Janë disa pozicione që njeriu i bën në jetën e përditshme, por që unë do t'ja rekomandohet që mos të donin. Të shmangin, lëvizje trupore, pra. Për shumëll, për para gjumit, nuk duhet të përdorin gira, vegla, ushtrime force, le të themi, palestrë në rëndë. Ushtrime palestrë, gjëra, para gjumit. Nuk duhet ulen, për shumë në natë kur marin të përkunin fmin, në krevatin e fëmisek, nuk duhet ulen nga liqë, më mirë të përkullja që ulen, sepse e pret stomakun ajo dhe nuk e lejon që aji ushqimi i marë në orën 7 të mbrëmjes, kur e vë ajo në 8 për të fjetur, nuk i bën mirë nënës. Pra gjëra që janë me ullje, me ngritje, një kohësish ka shumë rëndësi dhe veshja. Nuk duhet që në veshjet, në veshjet e gjumit, për shumë më mirë përdor një këmishnante, që është e lejtë, se sa të përdor është bizhame, që kanë lastik të fort, që e presin stomakun, dhe pengojnë tretjen në stomak. Ose për meshkujt duhet të përdorim bizhame që kanë lastik shumë të lirshëm. Që nuk krijon pra prerje në stomak. Edhe mirë është korsera, gjëra,
në pjesën e sipër me trupin e ngushtojnë. Pra nuk duhet. Trupi duhet të lirshëm, pra. Lirshëm fare, në mënyrë që gjithë organet të ndjehen në kushte optimale për të funksionuar. Atëherë, të dalim tek rekomandimet që më bëni juve. Ke rekomandimet për shembull, janë një 5-6 këshilla për këta persona, sidomos në regjimin ditor të tyre. E para është ajo që duhet të hanë, konsumojnë vakte të pakta, të hanë shpesh dhe pak, të pinë ujë para buke, sepse ujë hapë rrugën për kalimin e ushqimit, pra nuk e le ushqimin të futet në këto xhepat e ezofagut ose në këndet e stomakut, por e destinon që të shkojë gjithë në stomak dhe aty të përzihet me lëngun e stomakut për tretje. Ka një kohë, doktoresh, para prakisht ujin duhet ta konsumojmë, le themi e konsumojmë tani dhe direct time ushqimin, apo? Po, kjo nuk ka para, jo, për në të shumë para, jo gjatë ushqimit, jo gjatë ushqimit. Tjetër duhet që të mundohen kur ndjen kështu si të fryr, si në bështirësi në frymarrje, nuk ndjen qetë. Është e mira që të lëvizin, të bëjnë disa gjiro rreth tavolinës në shtëpi për 10-12 minuta, deri sa ushqimi të zër vendin e vet dhe të filloj të ndodhë procesi i tretjes. Tjetër që do rekomandoja do ishte që darka duhet ngrën deri në orën 7 të darkës. Pra, krijoni kushte vetes që deri në 7 të darkës, ushqimi darkës të ketë përfunduar. Mbas orës 7 mund të pini në një lëng, mund të hani në një frut, në një gjë, por kurse si është të konsumohet ushqim. I tretëshëm letë, pra, jo mbi darkes pas orës 7. Edhe të tjera, do me thonë, nuk lejohen që këto persona të konsumojnë kastravec, domate të pjekura, sepse domatja e pjekur fermentohet, uthullohet në stomak. Pra duhet një domate gjysa me pjekur, pra gjysë jeshile, gjysë kuqe, po tjetër fort. Dhe mundësish pa fara. Nuk lejohet kastravec. Po kastraveci, jo. Se krijon, themi që është i lëngshëm, ka ujë më tepër në përbërjen e tij. Jo, fermentohet shumë dhe krijon shumë gazra. Dhe gazrat, goksimat, kur dalin marrin në njerë dhe glëng, acidi me vete. Mirë po, acidi stomakut është shumë acid, se sa aciditeti e ezofagut. Prandaj edhe nuk rekomandohet kastraveci, shega, që është antioksidant shumë i mirë, por në këtë rast, në këtë persona, nuk mund të përdoret çajrat jo. Vetëm çajra bimor, që janë original bimor. Jo çajrat me pustina që ne i blejmë në supermarkete. Jo, nga ato nuk rekomandohet edhe do ishte mirë që të konsumonin për shembull suprat jo shumë të lëngshme, një çik të trasha kremoze, me fjeze kremoze, me fjeze, me orizë të tilla, makarona mund të përdorin erza majdanoz, kopër, selino, dhe është shumë e mirë që çdo person të bëhet mjek i vetvetes, të mbaj një ditar, dhe në ditar të shënoj hëngra. Se ndjem tani e shqetësuar, çfarë ëngra pak përpara. I bëjmë një analizë vetes, pra çfarë ndodh? Bën në retrospektiv, bën një analizë vetes dhe shikon që ky ushqim që vura të ri sot më bëri dëm. Dhe ta shënoj, sepse çdo person ka konstitucionin e vet dhe ushqimet reagojnë ndryshe në persona ndryshme. Të ndryshëm, për shembull, një e kur ndodh helmimi. Ndodh helmimi në 1 2 3 por nuk ndodh në 5 personat e familjes që e kanë ngrënë, se varet gjendja konstitucionale e organizmit të gjithë secilit. Doktoresh, një pyetje, juve po na këshillon në mënyrë të detajuar dhe po ndihemi pak në faj që nuk ju kemi thirrur më shpesh sepse informacionit e kjo është vërtet konkret. Megjithatë, ne të falenderojmë për pozë gjithçka që po na këshillon. Një pyetje që unë do të kisha, nëse ne tregohemi indiferent dhe ndoshta ne të parët shpesh tregohemi indiferent, joshim ndoshta nga pamja, nga shija që e trurin arrin që ta perceptoj dhe më pas dëshiron ta provoj. Në qoftë se ne nuk kujdesemi, nuk kemi një kujdes, abuzojmë ushqimin, abuzojmë gjithçka, konsumojmë çdo ushqim që ndonë del përpara dhe duam, nuk vim tek mjeku, por urthin e kemi në vazhdimsi. Çfarë ndodh? Atëherë, kjo është një pyetje shumë e bukur. Është pyetje shkurt do t'japim. Është pyetje shumë e bukur sepse mbi bazën e kësaj fillon shfaqen sëmundjet. Fillon ezofagiti peptik, fillon erozionet e ezofagut, ulçrat e ezofagut dhe këtu pastaj është një pikë pyetje shumë e madhe
se çfarë rrugë kjo smundje do të marr. U kuptuan? Pra, ka smundje që ka me rrezikshmëri jetën. Plus edhe në stomak, një aciditet shumë i shtuar do djeg vet organin, vet stomakun, për shembull vëre acidin kloridrik në lëkur do ta djeg. Edhe në stomak ashtu, prandaj duhet shpesh edhe pak. Që të jetë vazhdimisht në pun stomaku, kjo vlen edhe për rënje në peshë, shumë mirë. E vërtet. Se nuk e len acidin të organizohet dhe ti të kesh uri, se po pate uri ti përlan çdo gjë që ke. Edhe ti bën keq stomakut, problemet pastaj. Ti bën keq edhe shëndetet. Atëherë ti hedhim ke mjekim, mjekimi domethënë ka disa protokolle mjekimi, por e para është këto neutralizusit e aciditetit të stomakut, që janë maloksi, magaloksi,